shëndetësia dhe arsimi të financohen nga Serbia, kjo nuk është e panjohur, dhe natyrisht që ata punëtorë paguhen në dinar. Pastaj, këtu ka valuta edhe të tjera, edhe dolari, edhe franku. Po, nuk i fut njeri me makina në përpikat kufitare në Kosovë. Po, parat, makinat që i vozisin dinarin në Kosovë, kanë vozit vazhdimisht janë nga Britania e madhe. Nuk janë hyrë ato ilegalisht ato para, a ka pas keq përdorim të atyre mjeteve, ajo është çështje tjetër, unë besoj që po, po kjo është një kontratë me një E kuptoj, po kesh përdorim, do me thënë të pak të në argumentet e qeverisë janë sa ato kanë janë përdorë për të financuar edhe grupe kriminale që kanë tensionuar vazhdimisht situatën në veriun e Kosovës. Dhe gjoni, nuk janë as mjetet mëdha këto që vinë në Kosovë që grupet kriminale dhe terroriste të financuar. Serbia e financon terrorizmin në formë tjetër. Nuk mundet të duke i paguar 3-40.000 punëtor shëndetësisë dhe arsimit dhe aty të bëhet financimi i terrorizmit. Jo, financimi i terrorizmit është formë tjetër që let shteti Serbisë e bën në formën... Nuk janë ato mjetët që vinë Kosovë që me to mund të bëhet diçka ekstravagante. Pra, Serbia si shtetë me represalje dhe me shtetin johër tash mazbonskës edhe shtetëse terroristë, financimin e këtyre veprimeve dhe këtyre operacioneve e bën në formë krejt tjetër dhe këte besoj që shërbimet inteligjente e din shumë mirë dhe kjo duhet thuhet publikisht. Keni informacione se qeveria e Kosovës është gati të zbatoj vendimin e gjykatës kushtetuese sa i përket pronësisë së manastirit të Deçanit, sepse me sa duket ajo do të jetë edhe një nga kushtet për antarësim në Këshillin e Evropës. Informatat që i kemi ne, Zoti Kurti e ka hedhë patatën e nxehtë në komunën e Deçanit dhe nuk po ka guxim që vetë të përballet me këtë vendim, sepse e din fare mirë që ai ka qenë qyshë në vitet 2016, kemi deklaratat të di publike në kuvendin e Kosovës, ku në formë eksplicite dhe implicite e kundrështon këtë vendim, dhe tash e ka shumë vështirë që të balafaqohet me një vendim të tillë dhe po mundohet t'ia hedhë komunës së Deçanit. Kjo çështje po lidhet edhe me antarësimin e Kosovës në Këshillin e Evropës. Unë besoj që Zoti Kurti duhet ta merr fuqinë, duhet ta merr guximin dhe duhet t'i nënshtrohet vendimeve të gjykatës kushtetuese dhe gjykatave të tjera, sepse për ata është i zgjedhur. Liderët nuk zgjedhen vetëm kur është mirë, por duhet edhe vendime kur janë vështira, për shkak të popullit, për shkak të kombit, për shkak të shtetit. Nëse këtë nuk e bën, Zoti Kurti do të jetë, domethënë, njeriu i cili Kosovën e futin hendek, edhe ashtu jena nën sanksionet Bashkimit Evropian, dhe mos antarësimi i Kosovës në Këshillin e Evropës do t'i fakturohet totalisht kësaj qeverie dhe personalisht kryeministrit Kurti. Asociacioni është një tjetër pikë e nxehtë. Faktori ndërkombëtar pret dërgimin, miratimin dhe dërgimin e draft statutit në gjykatën kushtetuese, por ende duket se nuk ka një vendim marrje. Pse nuk po e hedh këtë hap Zoti Kurti? Pret që Serbia të lëshoj diçka, çfarë po ndodh? Që them të drejtën, ne kemi deklarata të ndryshme të krerëve të shtetit lidhur me këtë çështje. Vetëm një retrospektiv të shkurt. E kemi krye negociatorin këtë rast Besnik Bislimin, i cili thot se ky plani franko-gjerman na qon është i mirë, është çështje që duhet të zbatohet, duhet ta pranojmë. E keni kryeministin Kurti, i cili thot që marrveshja e Ohrit është e pranueshme për Zotin Kurti. Kurse e keni krye parlamentarin Glau Konjufca, i cili para jo larg një javë dite thot se Bashkimi Evropian nuk është ai i cili shkruan draft dokumente për asociacionin e komunave me shumicë serbe dhe këtë do ta bëjmë ne. Domthonë ne kur thot mendon